Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kritikat e ambasadores amerikane në Shkup vjojnë të trondisin sistemin gjysor në Maqedoninë e Veriut. Në datën 2 maj u caktua votimi i kryetarit të ri në Këshillin Gjysor pas shkarkimit të kryetares Vesna Dameva. Largimi i saj nga detyra u bën nga zëvendës kryetari i Këshillit Selim Ademi me 7 vota pro. Shkarkimi i Damevës shkaktoi reagime në opinion dhe tek ekspertët e gjysorë, ndërsa me qëndrim dolën si presidenti ashtu dhe deputet në kuvend. Ministria e Drejtësisë për të marrë më shumë informata ka dërguar kërkesë në Këshillin Gjysor që të dorëzojë për inspektim proces verbalin si dhe rendin e ditës në të cilin u shkarkua kryetaria Dameva. Skandaloze konsideron partia Frymgashit vendimi për shkarkimin e kryetares së Këshillit Gjysor në Maqedoninë e Veriut, Vesna Dameva. Edhe një herë u dëshmua se drejtësia në Maqedoninë e Veriut ka falementuar dhe se ajo është në shërbim të politikës dhe njerëzve të nëntokës, në vend që të ndëshkohet gjykatësi që e ka shpëtuar Sasho Mijallkovin, duke e vjetruar qëllimisht lëndën e tij. Ndodh shkarkimi kryetares së Këshillit Gjysor, thuhet në reagimin e alternativës. Sipas tyre, në fushën e drejtësisë Maqedonisë së Veriut, do të detyrohet që të kërkojë jo vetëm ekspertizë të lëndëve gjyqësore, por dhe protektorat ndërkombëtar për gjithë sistemin gjyqësor. Rajoni. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara vijon të jetë një arenë përplasjesh mes Kosovës dhe Serbisë, që në fillim të fjalës së saj, shefi i diplomacisë kosovare Donika Gërvallëshvarc shprehu rezerva se shefi i diplomacisë serbe Ivica Dačić u lejua të flasë në gjuhën e popullit të tij në seancë, ndërsa asaj si përfaqësuese Republikës së Kosovës nuk ju pranua kërkesa që të flasë në gjuhën shqipe. Since Mr. Dačić spoke here in the language of the majority of his country instead of English. Edhe unë bëra kërkesë që të flasë në gjuhën shqipe, por diçka e tillë nuk mua aprovua. Megjithatë, do të vazhdoj të flasë në gjuhën angleze. Majority in my country, the Republic of Kosovo. Unfortunately, the presidency denied my request, so I will continue in English. Gërvalla akuzoi ministrin e jashtëm serb Ivica Dačić se është përgjegjës për krime lufte të kryera në Kosovë. Ivica Dačić është përgjegjës për krime lufte, vrasje masive, përdhunime dhe duhet cilet para drejtësisë, para një tribunali për krime lufte. Ivica Dačić je odgovoran za masovna ubistva, silovanja kao oružje rata i ratne zločine i treba da bude doveden pred suda za ratne zločine. Serbia nuk kanë nxjerrë mësimin nga historia. Ata që janë përgjegjës për genocidin janë ende në krye të qeverisë serbe. Presidenti aktual serb Aleksandar Vučić ishte ministri i propagandës për kriminalin e luftës Milošević gjatë genocidit kundër Kosovës. Dhe në një farmase, ai ende vepron më shumë si një ministër propagande në vend të një presidenti, deklaroi ministri i jashtëm i Kosovës. Ndërsa ministri i punëve të jashtme të Serbisë në Këshillin e Sigurimit ka thënë se nëse Republika e Kosovës nuk do të themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe, atëherë marrëveshja orit bie poshtë. Duhet të dim nëse obligimi i marrë përpara 10 vitesh për formimin e asociacionit është diçka që duhet të ndodhë më njëherë, përndryshe s'do të ketë kurfar marrëveshje, deklaroi Ivica Dačić. A insistoi që Serbia nuk do të njohë kur pavarësinë e Kosovës dhe gjithashtu kërkoi zbatimin e plotë të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ju duhet ta anuloni ose ta respektoni. Nëse ju nuk e respektoni rezolutën, atëherë vihet në pikpyetje sepse ekziston OKB-ja, tha Ivica Dačić, ndërsa nuk munguan akuzat ndaj ministres së punëve të jashtme të Kosovës se ka dorëzuar provat për krimet e dyshuara nga krerët e UÇK-së. Duar tuaja janë të përgjakura. Në vitin 2017 keni thënë se sa i përket krimeve të Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit ndaj antarëve të partive politike të tuaja. Ju vetëm ju rikujtoj se unë kam në shkruar marveshje para 10 vitesh me Zotrin Thaçi dhe ku është ai tani? Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Rënia e euros në raport me monedën shqiptare ul kostot e borxhit të jashtëm të qeverisë. Nga një analizë e raportit të Bankës së Shqipërisë, në 3 mujorin e parë të vitit 2023, shërbimi i borxhit të jashtëm i kushtoi qeverisë rreth 91.5 milion euro, nga të cilat 66.2 milion euro ishin principal dhe 25.2 milion euro ishin interesa. Në 3 mujorin e parë, nën çmimi vjetor i euros ishte mbi 6%. Vetëm nga ky nënçmim, qeveria shqiptare përfitoi më shumë se 6 milion euro për shërbimin e borxhit të jashtëm, teksa pjesa më e dëmtuar nga nënvlerësimi i euros janë eksportet shqiptare.
Grupet interesi dhe shoqatat e sektorëve në ekonomi kërkojnë nga Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Ekonomisë të marrin masa për rënien e euros, që sot këmbehet me 111.03 lek. Në një letër dërguar krerëve të institucioneve, kërkohet të merren masa pasi po preken biznese që ndikon drejt për drejt te konsumatorët dhe tek rënia e mundësive për punësim. Sipas letrës, kjo rënie po çon shumë biznese drejt falimentimit dhe po rrezikohet kthimi i ekonomisë së viteve 90. Nëse vërtet mendohet se duke ulur koston e importeve me pasoj uljen e eksporteve është një zhvillim pozitiv ekonomik dhe treguesi një ekonomie të fortë, atëherë po rrezikohet kthimi pas në një ekonomi të pastër importuese të ngjashme me ato të vitit 1992, nën efektet e terapisë shok, thuhet në reagimin e kompanive që kryesisht produktin e kanë të destinuar për eksport. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.